Thyrja e parë ka ndodhë kur kryeministri Rama erdhi në 2015-ën, në 2014-ën, në Prishtinë, takoi presidentin e Republikës dhe nuk pranoi të takoi kryeministin e Kosovës, homologun e vet Isa Mustafën. Aty ka ndodhë thyrja e parë midis Tiranës dhe Prishtinës. Nuk është vërtet kjo. Po është vërtet se unë ndjek minut pas minuti çfarë ndodh në Kosovë. Po jo, unë po vam se ka pas intensitete të ndryshme. Çfarë intensitete mos me taku homologun tënd? Ka qenë një trajtim. Të shkosh ti në Prishtinë si kryeministër dhe të mos takosh kryeministrin. Po pse edhe nëse kanë qenë edhe nëse kanë qenë nuk kanë qenë homologë ndërsa Rama i sfidon publikisht të gjithë në marrëdhënie.